Në fakt, nuk merrem me asnjë debat personal me ministren, se po të isha për të marrë, kisha marrë dhe kisha lexuar këtu, në fakt, zonja ministre, ato që kanë aluduar mediat ditët e fundit, por nuk merrem fare, nuk merrem fare me ju. Besoj që sot qytetarët shqiptarë kanë nevojë, qytetarët shqiptarë kanë nevojë të dëgjojnë. Rritja ekonomike sot vjen... Ju lutem, mos ndërhyni nga vendi! Ju lutem, mos ndërhyni nga vendi! Ju lutem! Ju lutem! Deputetit nuk guxon. Ju lutem, zoti Bardhi, ju lutem, mos ndërhyni nga vendi! Mbyll gojën! Ju lutem, ruani etikën! Ruani etikën! Mbyll gojën, se po flet kolegja! Mos fol! Mbyll gojën, se s'të vendoj. Ju lutem, zoti Bardhi, ruani etikën! Mbyll gojën! Po mos fol, mo. Dil jep llogari për pasurinë aty. Ju lutem, ruani, mos flisni nga vendi. E korruptuar. Dil jep llogari aty. Për fondet që ke dhënë. Zoti Bardhi, Dil jep llogari. Zoti Bardhi, uluni. Ju tërheq vëmendjen, zoti Bardhi, uluni, të lutem. Të lutem. Dil jep llogari. Dil jep llogari. Zoti Bardhi. E korruptuar. E korruptuar. Zoti Bardhi, ju tërheq vëmendjen. Për fondet që ke dhënë OJF-së burrit. Dil jep llogari. Dil jep llogari. Atëherë ju, zoti Bardhi, ju tërheq vëmendjen. Jo, zonja, ju them edhe një herë. kryetare. Të lutem, zonja Tabaku, do përfundoni? Doni të prishni Po. seancën me çdo kusht? Unë jam duke E, do folur, ta se mbaroni, dua ta ju prish lutem? unë seancën. E treta herë që merrni fjalën, ju Do lutem flas sa herë të kem përfundoni. nevojë të flas, po dua të Ju llogarisni lutem, kohën. përfundoni. Së pari një herë unë besoj që ministrja të kërkojë ndjesë, sepse këtu kërcënime guxoni, nuk guxoni, nuk bën askush në sallën e kuvendit. Kërcënime guxoni dhe nuk guxoni, nuk bën askush Ju për të lutem, drejtën e zonja fjalës. Tabaku, përfundoni fjalën që po do ta keni nisur. përfundoj. Dhe mos provokoni E dyta. konflikt midis kolegëve. E dyta, Dakord? Ju lutem mos përfundoni sepse është E shumë dyta, gabim. E morët fjalën sot, për replikë. Rritja ekonomike për ato që marrin vesh dhe për ato që kuptojnë vjen nga paga e administratës publike dhe nga shpenzimet e administratës publike. Sot bujqësia është më keq se kurrë, i ke fermerët duke protestuar në zyrat e shtetit. Sot rënia e euros dhe zhvlerësimi i euros i ka nxjerr produktet shqiptare në rrugë. Të gjitha sot bizneset e fasonit janë duke hequr nga puna masivisht. Ishin 175.000 të punësuar, sot kanë arritur në 55.000 të punësuar, prej paaftësisë të qeverisë, prej korrupsionit të qeverisë, prej kriminalizimit të ekonomisë. Këto janë shifrat e ekonomisë shqiptare dhe për këto duhet mbajnë përgjegjësi zyrtarët e qeverisë dhe jo të na thonë neve guxoni, nuk guxoni për të përdorur fjalën. Këtu po flasim për një model qeverisje të korruptuar, një model qeverisje që sot është i gjithi në SPAK, nuk ka asnjë nga ministrat e 2013-ës këtu që ishte në fillim të këtij mandati e që është sot. Ky është modeli i qeverisë socialiste. Kjo është filozofia e qeverisë socialiste. Filozofia e korrupsionit dhe e vjedhjes. Për këtë duhet mbajnë përgjegjësi. Pastaj guxojmë, nuk guxojmë ne për drejtën e fjalës, nuk i japim llogari askujt. Zoti Leskaj, keni fjalën.